Как мони гене, шон чабы. Юля! Шо микрофоны? На фаме пьешь. Я сходил, но не могу встретиться на руке, как ты будешь. Veci botez.
Bo të ashtë mundë. Qëta shtë të gretë besoni, po ju jakë një deklaratë. Pra në pasë në gjithë surprizë. Lule, fol, mikrofon, lule. Po në marrë besoni, po duke kam i dorë për masë. Po shë në marrë besoni. Po shë? Po për kërset se lulli e ka anej, se së s'ka ku gjë, po a i mirë e mikrofonin, më tani. Vish pak, prit vish pak, lulli! Vish bo test non stop, bo test. Vish pak. A ki mirë sësht? A ha mirë. Rrit. Ja, rrit, si dhe. Këta është i krejtë? Në bedri. Rrët i taj. Bedri. Në bedri e shko rrët? Ja, ato së në rrët. Që dhja hekë është, jo si hekë. Rrët i në si hekë, dhe dhja dhja së si hekë. Që bja më rrët i shë hekë. Vesh ma vishë, vesh ma, që në dikone kontrekte me një. Po edhe po s'dish, valo e se dit ashtu që jetë e përma. Se dit. Se dit. Të rinja në asmati. Ej, stop, hajtë. Hajtë, besjan, shtje, hajtë, qëtë, shtop, besjan. O, hajtë, hajtë. Qatë, hajtë. Hej, veç kada, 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 që kjo është që të rajtë patë. Hej, hej, jo, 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 dole, dole, dole. Besjan, atë edhe ma qëfnina, a banë edhe pak, bravo. Ja, për nërë dhe kështë mikrofon. E, me telefonë, Allah. Nërë dhe kështë mikrofon, o. Beshi mirë, në shparë, së më mëjë. E, ullë, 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 po të më telefon, ej. La, se cili për veti, për më thuni. Po të kamarman, ljus. Ej, ule, ule. Oj, kolege, po gjargopi të ty. Pak ma posh, njere. Po vras. Jam i unë. Ule telefon. Po vesh të lecë deklaratën, nuk do të kitë komentime, pytje për gjithë. Kada, kada, po po shkojnë, no, la. Po ljus, se në ty vove. O, jo me telefon, ej. Gjargo, gjargo, ljus. Atër po fillojnë. Në mbledhjen e mbajtur sot, Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës trajtoi situatën politike pas mandatimit nga ana e presidentit të kandidatit për kryeministër. LDK-ja vlerëson që vendi ndodhet në një situatë të rëndësishme politike, me së tashmë implementimi i vullnetit politik të qytetarëve shprehur në zgjedhjet e 6 tetorit 2019 në bazë të dispozitave kushtetuese është i afatizuar. LDK-ja edhe një herë shprej vullnetin për marveshe politike të balancuar me lëvizjen me të vendosje, që do të reflekton të në tërsi rezultatin e zgjedhjeve të 6 tetorit. Kryesia e LDK-s konsideron që marveshe e propozuar nga ekipi negociuesi LDK-s e mbështetur në orientimet e këshillit të përgjithshëm, e reflekton në tërsi rezultatin e zgjedhjeve, garanton përfaqësim dhe përgjithësi të balancuar që janë të domosdoshme për funksionimin e institucioneve dhe për demokracinë në vend. LDK-ja afton lëvizjen vetëvendosje. Si parti e parë dhe që ka përgjegjësinë për të formuar institucionet e reja, që të veproj shpejt dhe me vendosmëri për të arritur marrëveshjen me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Faleminderit. A bëni pyetje? Çfarë çu? Shumë.
telefonu. Telefonu bu işi var. Telefonu var. Po ju dëgju të deklaratën e kryesisë si dhe në vazë avancion, vëtë ne vetëm përkushtuar që të punojnë për marveshje, mirë po një marveshje e cilja, si që kanë deklaratë, respektonë vullnetin e qytetarëve në zgjedhjet e tetorit të vitit të kaluar. Pra ndaj ne do të respektojmë të dhe mendojmë që marveshja do të qetë në pah një qeveri të balansuar dhe përgjithësi të balansuar e në përmjën dy palve në harmoninë atë që qytetarët e Republikës Kosovës në kanë vënë besimin me votën e tyre, neve me 28 deputet dhe votën dosës me 29 deputet. Ne kemi vënë një propozim që kemi vjerësua sot për propozim shumë i balansuar, që mendojnë se dhe vendosë e do të trajtojnë edhe me në bjetë në qanë, vendesim të hapës që tundemi të bisedojnë, por që ajo ullje dhe bisedë dhe të ketë një fundim sa më të shpejt, punë që ishtë derin fund të kësaj jave, në një që ta bëjmë marveshjen, ose të konstatojmë se nuk ka kushte që marveshja bëhet për ndër këtu mbetin në këto pozita, por gjithë që si në vullnet që të përfundojmë një marveshje cina është dobi qytetarëve dhe cina vlerëson peshën e politika dhe cilësi të tjere bishë një të përpërë. Në kurtin do të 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 kësaj periudhe kurs kemi qenë një ashtë komunikim, do të komunikim kemi qenë, por shë do të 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 qëndrimi jo në është në moment që ullim me po marveshje, atë marveshje ta përfundojmë, ose që kontaktet tona t'japin rezultatin që do t'jetë rezultat i të këshën fajnë. Në të gustata, a i një apër koalicionit apo jo? Po si prejke me dorëta, njëra në vene, njëra në vene, njëra në vene. Shkom rohë, fami, shkom rohë. Thank you.